I gjithë territori i vendit është zhuar këtë të mërkur në rreshtje të dendura shiut të cilat kanë shkaktuar probleme të shumta. Në kryeqytet janë përmbytur disa rrugë duke krijuar vështirësi të mëdha dhe kaos për qytetarët, ata këmbësor por edhe ata që përdorin automjete. Radhët e gjata të krijuara prej trafikut të rënduar bizotronin thuajse në çdo rrugë të Tiranës, duke paralizuar lëvizjen për orë të tëra. News 24 sjell pamje të kryeqytetit dhe problemeve të shkaktuara nga shiu i rëmbyer. Vështirësi në këtë ditë me rreshje kanë hasur edhe prindrit, të cilët duhet të çonin fëmijët e tyre në shkollë. Pasi përmbytjet e rrugëve kanë bërë që në jo pak raste që fëmijët të kthehen përsëri në shtëpi. Sipas sinoptikanëve, rreshje do të shtrihen në të gjithë territorin e vendit, në formën e rrebeshëve të shpejta dhe stuhive me shkarkesa të forta elektrike dhe breshër, ndërsa temperaturat do të pësojnë ulje. Kemi situatën për para disi problematike, të pak të ndiri në orët e vona të mbrëmis do të kemi reshje, ku her pasire reshje do t'jen me intensitetet të larta, e pi qëndra ka qenë pikërish në pjesën veri përëndimore dhe në zona qëndrore, pra kanë qenë këto zonat të cilat kanë marë më shumë reshje, do t'ket intensifikim të reshjeve. Nga ora 4 deri në orën 8 në zonat jugore, ku do raportohen probleme më të theksuara në qarkun e Vlorës, Sinoptikanja Lajda Porja bën të ditur se situata do të përmirësohet të njëjtën, por rreshtet e shiut të rikthehen sërish të premten dhe të shtunën, ndërsa moti i keq do na shoqëroj deri në 20 nëntor.